Pas ditën e kësaj të shtunë, socialistët do të mblidhen në stadiumin Air Albania për kongresin e jashtëzakonshëm që përkon me 30 vjetorin e krijimit të saj. Pjesa e parë e kongresit do t'i dedikohet udhëtimit të Partisë Socialiste në këto 3 dekada. Krye socialisti Edi Rama do të prezantojë programin politik të partisë që drejton, e po ashtu do të përcjellë mesazhet e tij politike. Vizionin ton Shqipëria 2030 dhe programin qeverisës të mandatit ton të ri. Dhe do ta quaja përgatitjen ton prej sot për të fituar mandatin ton të katërt në vitin 2025. Kështu që një parti politike si e jona hynë në çdo parizgjedhje për të fituar. Sekretari përgjithshëm Taulant Balla thotë se kongresi do të shënojë nisjen e analizës së thellë të strukturave, pasi në zgjedhjet e 2013-s dhe 2017-s nuk është bërë asnjë analizë. Ne nuk kemi bërë një analizë të duhur dhe të thellë për të kuptuar se në cilat pjesë të organizimit ton strukturor ne nuk kemi funksionuar si duhet dhe ku duhet përmirësohemi. Kongresi i Partisë Socialiste zhvillohet një ditë para zgjedhjeve për kryetarin e ri të Partisë Demokratike, fituesin e të cilit Taulant Balla e parashikon. Ai thosë se në çdo rast Partia Socialiste nuk të rriqet pas në raport me ftesën për bashkëpunim me Partinë Demokratike. Disa reforma politike të cilat edhe vetë kryetari i Partisë Demokratike zoti Basha, që me sa duket do rizgjedhet prapë, do t'i kemi mundësi që t'i ulim dhe t'i identifikojmë tavolinë për t'i çuar përpara. Sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste përshëndet urdhrin ekzekutiv të presidentit amerikan për Shqipërinë. Ajo që më zhdukur shumë qesharake është reagimi atyre që janë tashmë të shpallur zyrtarisht si persona të identifikuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që kanë një kontribut negativ në forcimin e shtetës drejtës.